Kështu që në vijat përgjithshme, pra për ta përfunduar, është 30% më pak importi i kafes. Po, gjatë janarit të 2023-it janë të dhënat e drejtorisë përgjithshme të doganave që publikohen edhe në sajtin e ministrisë sonë të me korrektësi. Gjykohet që edhe shkurti po kështu ka qenë, pra në nivel më të ulët se sa një vit më parë. Grafika tjetër. Po, për të folur të vazhdon flasim për pastaj shikojmë që vetëm për kafen, por për çare dhe pjetë alkolike po, për ta zgjeruar pak. Ka probleme edhe në produktet e tjera që shiten shumë fort në kafenet dhe në baret tona. Çajrat, për shembull, kemi patur në fakt në 4-5 vitet e fundit një boom të mirë thillë të kërkesës së qytetarëve që jo vetëm si thua ishin ata tiraqit që quhen gjun të apasionuarit e kafes, por edhe çarat që bëjnë mirë në fakt, edhe për janë më të shëndetshëm për sidomos në dimër, në sezonin e dimrit që janë dhe virozat. Në dimrit janë konsumuar. Po shikohet që edhe këtu si thua inflacioni ka bërë veten. Nuk mund të themi lufta në Ukrainë, realisht ishte pyetje me shumë vend ajo që bërem përpara sepse nuk është se Ukraina është eksportuesi i fortit çajrave. Është një lloj shfrytëzimi i rastit, ëh? Të shfrytëzojmë situatën dhe të ngrihet psikologjik çmimi. Edhe çmimi i një filxhani çaji rritet krahas atij të kafes. Por shikohet çfarë që për shkak të inflacionit edhe si thua ritmi i konsumit të çajrave apo të pijeve alkolike ka rënë. Kjo si thua ka prekur këtë lloj sektori sepse mbahet pothuajse tërësisht nga konsumi i qytetarëve për çajra, për kafen apo për pijet alkolike. Çfarë është shtuar, domethënë e sjell nga disa vrojtime të rastit është që nuk është se qytetarët nuk shkojnë në për kafene. Shkojnë, është po ai numër klientele, por porosisin më pak. Porosisin. Konsumojnë më pak. Dhe është rritur numri klientëve që porosisin vetëm ujë me shishe. Deri këtu ka arritur. Tani jemi në kushtet të një inflacioni të lartë dhe çdo qytetar me ato të ardhura e shikon këtë punë, ka dëshirën që të konsumojë me një shok, vetëm, me një vetëm ujë, por lokali nuk e lëm ama. Na pëlqen që të qëndrojmë lokal, të konsumojmë kohën tonë në lokal. Të konsumit të kafes, me njerë të shkojmë në pyetje, po unë sa po dola, pash në kafenet, plot me njerës ishte, aq më tepër sot për shume që është në një kohë bukur. E drejt, nuk kemi vënë në fakt gjatë sa periudhe që të ketë një rënje të qytetarëve në për lokale, para për restorante. Por porosisin më pak se sa më përpara, pije jo aq kushtueshme apo ëmbëlsira se sa më përpara, dhe kryesisht porosisin ujë siç e pamë edhe nga